Bituška. Bituše. Bituška. Ще ме потом напи Bituška. Е кафе на табо. Та ще пия фугар, факир. Кабан на тубо. Семено Bituška. Та ще сливат мама шкула са бе? Bituška име. Няма не мунска има. Не филой туши. Bituška. Съби? Нарам дюйсе като Bituška. Па сте ди джури. Нарам пес. Bituška. Ама знаеш как шо проблема на мъчи? Шкове шо бля. Мундоја ме минимизу максимум, да мунд тијет габим, га njëra, га тијетра мерт шум-шум кејќ, që i përdora ato loj fjallësh ndaj meje, ku unë s'kam pas kur as një gjo, as me ty, as një person tjetër, dhe do preferoja, betohem, që të vije dhe të mi thoje në ftyr, se sa të më përfolje. Jo, të ta shpikoj sot me shqetësi. Si të në kërkoj ndje se normalisht të kam mërzit. Por, më abeti ka njës dhe ka qenë i tjilë kërë të bëshë për diskutimin e nominimeve. Po flisim gjithë pse arsyja, pse me ndojmë Rigelsa. Edhe unë po thoja që me ndojshë Rigelsa sepse shumë e tërhejshur. Edhe ne bashkë nuk e pas debata, dhe pas të gjithë. Pra ndaj më mërë të shumë. Pra ndaj se po e thoja më prajmë që unë s'kam dashtë pikrishë për këto arsye. Se di këtë kam vëllë, nësë këmi bas një debat bashkë për cishë sartë kam patë kam komplimentu. Dhe po e thoja nga gjithë diskutimet se do li vetëm i imi. Po nuk kam pëse i tërgojnë të personajëve tjërë, se më pësoja ata janë ashtë drejtë sa të i tërgojnë të personajëve tjërë. Dhe nga që po komentonin gjithë një tem të caktuar, po jemi komentit e tyre, unë thash që është përfajsuar dhe po e nëzjerin vetëm në anë fiziku. Dhe nuk është ullë në për grupe të tërgoj vetëm. Unë nuk jam ullë në grupe, po jam ullë me persona dhe që veç, ose 2-3 persona. Nuk është se unë nuk kam folë ose nuk kam tregu për vetën. Nuk kam tregu, si është nuk e kam bo në grupë. Nuk e ke bo me disa. Dhe fakti që edhe dje kure se që unë jam tregu vetëm për fizikun ose kam bo debatë. Jo, ma ke tregu mu. Jo, si thoje ti që unë jam... Gjëja, pra trajti, mu është bërë në tjilë forme në komend përndaj thashë kishin bërë një tokës fjallë është vetëm timin. Por ishte një diskutim i gjërë që të gjithë po thonin këtë dhe kanë kapë komentin tim. Nejse, po ti ato fjallë i kënë zjerë. Dhe, ku po thoja që nuk ka nevoj, thash. Unë doja atë që s'ma dhe, doja një qilë pare, se majmën... Shumë i bugë për zjerë. Po, prapë të dëgjoja atje te, prapë u lërimën të ndjej, prapë nuk me, se majmën këshu. Dhe në funde kësha këshu strofa e fundi që e perë. Me lërë që të vdes në një cep, i shtrirë si një bebë në një djep, ti shkori mes luksin dhe arit, në angë shkori. Dhe kësha këshu, se me kësha për këshu, tërës gare, ti shkori mes luksin dhe arit, në angë shkori. Barën dhe këshu me muzikë, të të të, me pjano. Këtë strofë në fundi dhe e regullojnë një qipë, dhe i tjetë, dhe bëjmë qikë më të gjithë, se në gjithë do të shumë në YouTube. A të do menohë e prapë, dhe dhe mësë ka që vidësh. Jo, këshu ka qenë strofa dytë, flokët mi bëje për shesh, ti që e me lo dhe unë qesh, të dytë droguar si dreqë, në avin të keqë, këshu, strofa e dytë. Për të dhe vargje, ne do një mbushje me zjarë, mbushje me shërë, me lahtarë. Sëpër i kam do Sëpërika më do të. Bushu, se s'më dikojnë, e kam të shkryrë. Jem komplet. Që kam rahatu që kam hije. Se shtu pak më kësho. Dë ma jabësh. Jemi do fëtëm rrenat, fëtëm 300 grëfët. Aja, pu më mërë. Kam në 100 tekstet. Që tekst është me dhërë? Kam po që jetën e kodë nëzore të bojnë. Kam thonë 8 në bëgocave që tekstin e ajo e kam shkrytu. Sa mund jetë ora të shkrytu? Po, e ka shkryt pyrë qatë. Ti e ke shkryt, po pyrë të avodi, edhe boni. Ga djedhjimit. Me imi duksu gjithë shove djedhjim që pozicioni është tjetë. Dhe gocë që dalë që fërsh dhejtë e një gjojë të kënë që bojnë tekstin. Dhe muzikën, kemi qenë Akademi Bashkë me Rinë që alloj historie, kemi qenë Akademi Bashkë me Bashkë me Bashkë me Bashkë me muzikë. Për që më shtru? Dhe isha ure aty të piano të Dhoma Baljeti, të bëja të këndë edhe njësit që ashtu për në të mori vlajtë, është merë muzikën.
E mori të ngeke, se kam të bërë. Zbardhja. Zbardhja. Që e grope. Ti të nga flish. Ma lisha që është ndryshojnë dhe të firma shumë në dhe. Në lokal, ma zbjo është mori telefon e kanë. A të djelet. Po më djelë më fërë të ordinere, komplet. Se në orës. E të sa gota, nga kam në të histori. Një mi gota. Gjo gota që kam pi një gota, ose i kafe i gjë. Në të kush një pasta që shtu, që e kam bë? Êshtë vetë me gjarpe dhe pa... Nuk jam pasta, pasta në ato të ëmbla të që, si mini torta. Pastra. Këpër makaronat për dhe me gjallë me vajë. Me gjallë me vajë dhe me... Bravo. Me pas ka përna super ingredient, gjallë me vajë. Adoni? Shumë ja shumë njëra. Super ingredient, me gjallë me vajë dhe me ajer. Adon? Dhe me ajer, dhe me ujë. Ta bachet e mija, jo mes më ka unë bërë, bëzdi ku e kam lëshuar. Pre sa do më gatuaj model chili, sot në i vesë kuqë në i gjithë. Më falë, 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 më A, dhe të përbash. Në pila që se bajdo të. Bëna diçka simple se... Barku. E kuptoj, se vazhdo në barku apo marë? Jo, nuk vazhdo në marë, nuk du me e përzi. Së do të provokosh. Pja. Êshtë inqet që të kafshon njerë dhe s'kallon nga rruga, përstej. A do me e provu kjo? Do me e provu këtë, jo kjo. Këtë. Kjo nuk mësë jam kjo, unë jam kjo. Këtë. Jo, nuk do. Provoj. Po nuk dua mos më hajtë. Falem dhe, dhe mëndë diskutim që ke përshkëqyre. Vetëm një. Makaronat skuqura. Më desi makaronat skuqura. Që kam 8 vjetë. Me djadë barës dhe parmigjano si, për jam 8. 8 vjetë nga këto kam vreni, kam pasë fiksim jetër. Edhe më barën, Fernando barën. Po kam vreni 8 vjetë, vishë bëmë e mamaj e gjellë, i të shënë a bëdhe i makaronat skuqura. O këtë urlimë që e do. Ma bëjnë një amatë, kam fiksim. Jo si këtë i bëmë nga në të stjanë si kërmila, si... Po, kështu që janë kështu si... Vongoli. Po. Elsa, përfundimisht e vita kanë gjarë nga babaj. Rinisa ton? E që e bukur apë. E ton pak me përru. Tani të kuptova pëse e përshkroja shu se e vita që e ulli bukur edhe s'ka lidhje me ty. Jam, shkrive. Jam i vetmi që dhe kur je me... Mendoj unë, se mund të këtë e nëjë tjetër, vërdalë. Po për momentin, në këtë fazë të jetës, jeku të ferma, jam i vetëmi që kur futesh në më dark places të vetës tënde, unë ta këtej këshu fapë që të buzqeshësh. Por e, përshko, me jemi njërë së zgjuar e kemi kapur tipin e njëri tjetërit, edhe po s'lozëm me në tipa si ty dhe ti me tipa si mua, po së morëm me sportivitet, po s'ashtu, kjo është fix, këshu duhet të jetë. Të tjera që mi apim bezdi mua, më guvdon, këto janë fantastike. Këto janë geniale, janë geg, situacionizma, geg, a i di si të në italisht, geg, a geg. Geg, nga vëriu. Jo, jo. Geg, më geg, do më thënë. Gegët janë italisht, për shumë, o fatë una geg, po, një short. Geg është mini sketch. Mini sketch i vogël, una geg. Një batut, një kundër batut. Edhe kjo e ka përzirë me situacionizmë, që i quet. Gag, më bukë, ka qena faqa, nine gags. Situacionizmë është, kur ti e kap momentin edhe bën humor me momentin, situacionizmë. Pra nuk e të përgatitur. Ke batutën. E, më shumë se improvizim. Sepse është situacionizëm, ti lidhë situatën me situatën live tjetës. Shku ka qenë apartament i lyksin. Njerë, në Itali paguaj njerës në për teatro si situacionist, që duhet të futen dhe të bëjnë... Ale Francë, në për situacionist. Ale Francë. Që futen i rukcion në për teatro në për gjëra dhe njerësit se kuptonin dhe thoshin, u që shkyj që mundur, thirin policin, pëdon, gjari e këshumë, që e të situacionista. Musë pa ka marrë një policin, se din një gjithë e Po kara se që dhe kanë marë. Po flasë për teatro, kupton? Kërë kemi të pru dhe kanë marë. Parë policia me në mbrojt neve të pa. Në mizona? Dy, tre herë. Sa? Po e që shënë nga këtot mija tu? Edhe? Bishin këshu këse. Qatë e ti apë në kalume. Por në një individ personalisht. Po. Në të fokë të veta. Që kanë qenë edhe vazhdojnë janë.